1 kg e 300 gram kokainë dhe 3 persona të arrestuar është bilanci i një operacioni të policisë së Tiranës në kuadër të operacionit kombëtar Tempulli 3. Në pranga janë vënë Paolo Shyti 35 vjeç, Xhelo Ajaslari 23 vjeç dhe Ervin Rakipi 43 vjeç. Operacioni u krye pas informacioneve se tre të arrestuarit shisnin lëndë narkotike kokainë në zonën e Myslymshyrit, por edhe në disa zona të tjera në kryeqytet. Ata janë kapur në flagrancë në Myslymshyr teksa një agent i infiltruar po simulonte për blerjen e lëndës narkotike. Lënda narkotike është gjetur Paolo Shyti, ndërsa Ervin Rakipi ka bërë rezistencë dhe ka kundërshtuar forcat e policisë. Policia dyshon se tre personat janë pjesë e një rrjeti të gjerë narkotrafikantësh. Burime policore kanë konfirmuar për syri televizion se kokaina është marrë në fjerë. Nga atje është transportuar me një mjet Foristrat tip Kia nga Xhelo Ajaslari. Për sigurimi i lëndës narkotike është bërë nga Paolo Shyti, i cili është me origjinë nga Fieri. Ai është personi që ka kontakte dhe ka siguruar lëndën narkotike që më pas u sol në Tiranë për të shitur, ndërkaq me shitjen dhe shpërndarjen e kokainës me Ervin Rakipi. Policia po heton për të identifikuar furnizuesit e tre të arrestuarve. Në cilësinë e provës materiale janë sekuestruar lënda narkotike, automjeti tip Kia me të cilin u bë transporti kokainës dhe tre telefonat celular të personave të arrestuar.